Se ka të trashëguar në kulturën e tij. Okej, foto tjetër. Tani këtu, doktor, jeni me nipër mbesa? Këtu jam me niprit e mesat, kam 3 fëmijë, gjithë cili ka na 2 fëmijë. Secili ka na 2. Edhe vjen 3 vajza e 3 djem, domethënë kam 6 gjithsej. Domethënë ti ke 3 fëmijë. 3 fëmijë. 2 vajza, 1 djalë. Po. Tani baba ju sa fëmijë ka pasur? Babai ka pasur 6 fëmijë. 6 fëmijë. Tani ai 6, ti 3. Pastaj fëmijët na 2. Çfarë është kjo? Po kjo është për të rritur mirëqenien. Rritje mirëqenies, ë? Do na i thuash emrat e nipërve mbesave që ke këtu? Vërdo? Emrat e nipërve dhe mbesave që ke në fotografi? Po, të them ky Valentini. Po? Ai është Tedi. Po? Ai është Monika. Po? Ai është Emi. Po? Ajo është Ana. Ai poshtë Shenku. Edhe është kënaqësi e madhe. Kënaqësi e madhe, gjyshe. Resojnë, më japin optimizëm, më japin kurajë. Është bërë ndonjëri mjek? Gëzim. Mjek është bërë ndonjë? Doktor është bërë ndonjë nga këta? Doktor jo. Është bërë dentiste vajza, po. Vajza? Vajza. Mbesa kjo. E mbesa? Kjo, Monika. E madhe du t'jetë besa. Është bërë dentiste? Po. Ku? Ajo tash është në Kanada. Në Kanada? Atje punon, si mjeke okuliste. Mjeke stomatologe. I ngjan gjyshit? Po, patjetër. I ngjan, ë? Foto tjetër. Tani ky është spitali. 4 kaç, ë? Spitali, po 4 katë dhe aty është ambulanca me të gjitha ato, domethënë ato studiot mjekët okulistë, si bëni vizita, është laboratori, kati i parë është makazia, është edhe një ambulanca aty për mjekime injeksione. Ky është spitali. Spitali madh. Tamam. Sa shtetër kishte? Kishte 110 shtetër. 110. Po, 110. Konsiderohet i konsiderueshëm, nuk është. Spital tamam funksional, ishte me tëra ashtu. Me tëra specialitetet u kompletua, konsultat bëheshin cilësore, shkencore, ishte diagnoza e saktë, terapia, mjekimi i saktë, adekuat. Edhe ditë e shtrimit ishte shumë të shkurtra. Domethënë me pak ditë deri iknin në shtëpi, fillonin punën. Çfarë do të thonë kjo? Ishin mjekimi, trajtimi i mirë, me të gjitha drejtimet. U rrit për shkak të këtij spitali dhe trajtimeve, u rrit niveli, domethënë po themi niveli i shëndetësisë banorëve? Po sigurisht që u rrit. Shëndeti? U plotësua me gjithë specialitetet. Ishin të tërë specialitetet. Gjitha specialitetet. Të tërë specialitetet ishin aty tash, nuk shkonte një në Berat apo në Tiranë. Të tërë pacientët kuroheshin edhe shëroheshin aty, shërohen. Konsultat bëheshin gjithmonë të rregullta. Foto tjetër? Tani përveç se jo thatë juve përveç se mjek Alushanët, oficer lajthia? Lajthia do të po Carkanjët? Carkanjët ishin arsimtarë. Dhe arsimtarë. Tani këtu kemi Bilbilin e skraparit e Mirzykut. Çfarë ishte ky zë o doktor, se ti duhet më thuash edhe në aspektin mjekësor. Justin Zela më ka thënë, ne tha e morëm një ditë në mjeshtrin, se i thoshe mjeshtrej dhe Mirzykun në teatrin e operës dhe baletit, pra te, ose më saktë asambli, sepse kishim i problem, nuk këndonim do të tha një këngë, tha, mund të konsumosh pak. Nuk këndonim do të një këngë se kishim si kolon zanore prim film. Dhe morëm Demirin, tha, dhe i tha, o gjatë Demirin, na e këndot ti se ne kemi një problem. Dhe ne mendonim, tha, sepse a ishë rregull që të ngres zërin sa më shumë, duhet të ngresh edhe gojën dhe kokën. Ne ngrinim kokën, tha, dhe ngrinim zërin, tha. Demiri tha, ulte kokën dhe ngrinte zërin, tha. Do të tha, i përmbysi, tha, gjithë ligjet e mjekësisë, të gjitha. Ç'ishte ky zë atje në majt mali, 2000 metra? Po, tash ajo është trashëguar, është domethënë një diçka që e ka trashëguar nga prindrit, nga gjyshrit, nga ashtu, është një veti e cilësuar, nuk është e fituar. Domethënë ai ka lindur i tillë. Ka lindur i tillë. Kur e dëgjove ti Demirzykun, ç'a mendoje? Kur këndonte ai dhe ti e dëgjove, ç'a mendoje? Ç'a mendoja unë? Mendoja një kënaqësi të madhe sepse ai jepte edhe këngë tradicionale, këngë për atë vend, për kombin, për njerëz të veçantë, e tjera, domethënë i kishte konkrete këngë me objekte të caktuara. Këtu në këtë foto ky është Mitro Çela, miku im, ka ardhur nga Tirana atëherë dhe ka ardhur në Gjermës. Ai ishte Riza Bregasi, gazetari nga Çoravota.
Ata dy nuk i njoh, po duhet të jenë nga Gjerpsi. I njeh ata, ai plaku tjetër në krah të Demir Zykës? Unë njoh këtë me të drejtë Demirin e Shatin, që ai e merrte, ky e apriste. Në shat kush? Në Shat e Bibasi. Do të thonë ai apriste. Në Shat e Bibasi. Ai apriste këngës. Ai apriste këngës. Do të thonë Demiri e niste, e merrte. Ai apriste. E apriste në Shat e Bibasi. Jo, duhet ta përmendem se ai. Po ai plaku atje? Ai nuk e gjen. Okej. Në Shat e Bibasi, ë? Në Shati mund të jetë. Jo, në Shat isha ai thotë ju. Në Shat isha ai. Nuk e di, nuk kuptoj. Po në Shat isha ai që apriste. Në Shat isha ai me kapell atje. Se dhe ai, do të thonë, nuk i është dhënë ajo vlera se Demiri, po është lënë pas ai. Okej, foto tjetër. Tani, e mund të Profit Canën? Profitin doktorin e famshëm? Profit Canaj. Profiti që... Po, ke punuar? Se foto e afërt tashtiti ka qenë i ri, ku ka qenë skrapar. Po mirë. E di çfarë më tregoi një ditë, e intervistova dhe më tha, unë tha, kam vitet më të bukura të karrierës time, tha 5 vite në skrapar, tha. Ato janë më të bukura të karrierës time. Po. Mirë, po tha, kisha ato punë e mia, një ditë tha po më dhinte stomak, tha plasa, tha. Nuk po i bëja ato derman. Dhe vatat e fabrika e pijeve, të Irakia, tha. Dhe ytat më tha mua, më tha qa ke, po më dhe barku, më dhe stomaku. E më bushi një ujë, tha, më bushi me pije, më tha mua. E ishte me një ngjyrë, tha. Që shkjoj, thash, më duk si, e ke parasysh. Pije ti, e piva të, tha, më shërova. Më tha se shërova do të vete, tha, më shëroj ytat, më tha mua, me raki, tha, piva raki u shërova. Shumë ka thënë Profit Canaj. Profiti. Ke kujtime me Profitin? Ke kujtime, ke në një histori? Po, me Profitin unë kam qenë fakultet, e kam shok studenti. A e keni qenë student, bashkë? Kam qenë, po u bush këputa, unë ai mbaroj, filloj kirurgin. Nga mjekët më të mirë që a pas Shqipëri? Mjeku mirë, ishte studenti mirë, ishte njeri komunikuse, njeri do më thënë me standarte normales njeriut. Edhe kam respekt, ai punoj shumë mirë në skrapar, kishte mirënjohje, kishte respekt. E donin skraparin? Po, skrapari edhe Profitit, edhe unë si person kam respekt për atë, sepse ishte njeri tamam me cilësira dhe me standarde. E ke takuar këtu në Tiranë? Nuk e kam takuar këtu, sa ishte në atje në atë... Jo, këtu në Tiranë është, ka një klinik këtu në Tiranë. Në fizkulturë, të shirë atë nuk e dikur... Jo, ka një klinik këtu, ka qenë dikur të institutit, po. Okej, foto tjetër. Këtu? Këtu jam aty në studion time, unë në Tiranë, të 20 vjetori, kam një optik aty edhe studion ime, punoj aty. Aty kam punuar një periudhë të gjatë. Po tani punon? Po. Punon, vazhdo? Tashtiti? Po. Tashtiti me periudha. Me periudha? Më tepër vete vajza. Se dhe vajza kam marrë profilin tim. A, kam marrë dhe vajza? Diana, kam marrë Diana. A, është bërë ajo mjekë tani. A, po ti e pas ka trashëguar, domethënë. Mori ajo, bëri një ashtu dhe mori. Diana ka mbaruar për mjekësi? Mbaroi gjuhë uhaja, anglisht. Po? Edhe bëri edhe këtë për okulisë. Po, bëri dhe shko për okulisë. Po, foto tjetër. Tani na foli çik këtu për gruan tënde se ti pas ke vajtur student me 3 fëmijë, ajo gruaja qoftë e fortë e gruaja jote. Prandaj edhe e bëra atë libër se kam shumë kujtime, mund të thash shumë pak. E ke bërë librin për gruan, domethënë? Ai është një libër shumë ashtu, domethënë, është edhe jep mesazhe shumë premtuese, shumë domethënë inkurajuese për të rinjt, se vazhdojnë studimet, të arrijnë në kulmin e asaj të marrin arsimin e lartë, të bëhen të zotë për veten e tyre, për familjen edhe për kombin. Se dhe kombi me këta mbahet. Po si e le gruan me 3 fëmijë dhe ike studentët? Po unë e kisha pasion, ashtu vetëm nuk donja sepse ishin 3 fëmijë dhe gruaja mendoja anën ekonomike, kupton si. E mori përsi për gruaja dhe vajta po se ti. Vajta realizova të dëshirën time, qefin tim që arrita majën e mjekësisë. Do të thënë, heroina jetës tënde është gruaja jote. Pa prandaj unë kam bërë sakrifica, kam shumë ashtu domethënë ngjarje, shumë ndonjëra. Si quhet bashkëshortja jote? Se ne bashkëshortja jote? Si quhet bashkëshortja jote? Gruaja jote si quhet? Liria Lushani. Po teta Liria pra, se ne kështu i thrisim nga Liria Lushani ka mbaruar Për çfarë ka mbaruar? Për ndihmës mjeke, edhe ka vazhduar. Më tepër ka punuar një kohë të gjatë në administratë, në seksionin e shëndetësisë. Okej, foto tjetër. Ky është Gjerpsi. Gjerpsi, po. Duket shtëpia juaj aty? Shiko,
Edhe unë kam këtej, nuk ka marrë qendrën aty. Qendrën. Aty është shkollë e mesme, bujqësore, se u bë shkollë e mesme. Po? Se Gjerpsi tash me sa mbaj mentuar ka qenë shumë, domethënë atëherë në atë kohë, i rënë pasdore, i harruar, kupton si, dhe unë mbaj mend se atje filloren e kam bërë një shkollë në një shtëpi private dhe me një odë atje. Nuk ishte shkollë, nuk ishte arsim, nuk ishte shletësi, nuk ishte rrugë. Nuk ishte rrugë. Të sëmurë shkollin me barel në Gjerpsi në Çorovod. Edhe u bë një transformim i plotës në Gjerpës. U bë shkolla fillore, u bë shkolla tevjeçare, u bë shkolla e mesme, që i jepte mundësi të tërë atyre studentëve të Tomorricës që të vazhdojnë shkollën e lartë. Po? Edhe gjithashtu u bu autobusi që mungonte përpara, edhe njerëzit bënë qarkullin normal, u bë spitali me mjekë, me infermier të kualifikuar, edhe ndryshoi ajo pamja e Gjerpsit, u bë një mikroqytet, si themi, ishte qendra e tërë Tomorricës Gjerpsi, aty ishte lokaliteti, kishte infrastrukturë, kishte poste, kishte domethënë telefone tjera. Me infrastrukturë të plotë. Mund të thuash disa figura të rëndësishme që kanë nxjerrë Gjerpsi, figura të rëndësishme? Gjerpsi. Po. Gjerpsi ka nxjerrë, domethënë, figura. Tashti ka pasur, ta herën atë kohë, ishte një çik domethënë e vështirë të vazhdonte shkollën e lartë. Ka nxjerrë 12 shkollë të lartë në atë kohë. Gjerpsi. Novruz Flamurin edhe Bejdo Alushanin. Edhe figurat tjera pastaj të luftës kanë qenë Mazlem Flamuri, Novruz Bibasi, Tajar Qinari, Bato Lejthia, e shumë të tjerë, domethënë, që janë figura të njohura, kontribuese për vendin, për kombin, kanë kontribuar edhe në luftë edhe në paqe. Okej, foto tjetër? Tani kjo është pjesa më tanë e Tomorricës, Tomorrica e Zezë. Është më tanë. Po, Tomorrica e Zezë, ë? Tomorrica e Zezë. Po, sa e bukur është kështu si relief, ë? Si relief. Relievi. Ë? Shumë e bukur. Pse ishte kështu? Ata e kanë mbledhur të gjithë unë atje se kam Po, qenë. prandaj kam thënë se ke mbledhur ti të gjithë, prandaj e bura. Tani na tregon një histori. Po. Historia kam punuar në atë, në Rehov kam punuar. Po? Kaq Rehov atje, se një ambulancë në një banesë atje. Edhe kisha fshatrat që në ajo Gjogovica deri në Strafisë, domethënë, që kontrolloja, atëre ishte prioriteti jepnin higjienës së banesave. Po si jetoni këta njerëz atje? Doktor, si jetoni këta në për këto male? Jetesa tash ka qenë një çik primitive, si thua, domethënë, nuk kishin ato komoditete të mobilje tjera, krevate, ishin, po me punën që ka bërë mjekësia, me kontrollet, me ndihmat, me ashtu, u ndryshoi shumë. Tashti janë kompletuar, unë i lash të kompletuar me tëra standardet e jetesës. Edhe rruga atëherë në asko vinte në dofshat, edhe ujti u vajti në shtëpi, me qesën, atje brenda në shtëpi, edhe një qesën tjetër jashtë, e tjera, domethënë, u rregullua jashtëzakonisht jetesa e banorëve. Ajo që më ka bërë përshtypje mua, shpejt tha njëri, tha se po vjen Stoçeni, tha. Stoçeni, po. Unë tha se do ishe në i burë, që ç'është ky, thash unë, ky Stoçeni, mo, ç'a është ky? Thash unë, Igor, tutje, thash unë. Ore, tha ik shpejt, tha se po vjen Stoçeni. Stoçeni ishte era. Ç'ishte era? Era ishte punë cikloni, vjen me periudha, edhe është shumë e fortë, ëh? Shumë i fortë. Po pra, e kam provuar njëri, ishte të merr, ishte. Po tha, ç'ishte ky Stoçeni, thash. Tani do ndjekim një publicitet, një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe kthehemi sërish në studio. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit të reja, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt në telefonin juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të pagonit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin e reja për Android dhe iPhone, të regjistrojeni si klient dhe menjëherë do të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e reja. Faleminderit, jemi sërish në studio. Faleminderit edhe një institucionit monetar MoneyGram Akinvest që mbështet emisionin Tagalog këtu në Dritare TV me sloganin transferoj shpejt, gjithmonë më shpejt, kudo dhe kudo. Doktor,
Kështu sot qeni. Foto tjetër?